Vá lá ver Grómio, que ele tudo disse cá. O cavalo mole, pá, que me é. Aga, ti podias ser no que há na esquina, hã? Pô, pô, mas sabe? Chica, é, né? Só bom tu te curou nenhum de olho. Se com carzu, não é como nem chica se ti. É camar mole, por tó. Eu estou com fome, mas antes de chegar, tu queres saber? Tchau, queres saber? Nespi! Nespi! Na terra, hoje, aqui, com as canas de lhaco de espinhas, não está bom espinha de jaque. Se quer os terrenos, estou-me rec, é boba, é-me sorte, e beija na enxerra. Então, cheio de gosto, se quer neste. Olha! Oi, capi, grito, pode! A dite që e grunë në spital? Oj, halë, kjo me ujë nuk ecë. Ndashi me që në spital 20 euro. A the 20 euro? 20 euro. Alla bre kokshe pes njeri. Qysh mërë po mënosh me shfrëzu situatën kështu? Qu, ajde, ajde. Ajde, ka, që gjënë të njerë. Është kjo? Është ajo grije që humbi më zyrë shkerishtën që të konë vëmarë. Zdenk? Sa është kino është kjo? U pasha më nafjen e rëtë. Mos ka, bëni mi ka zu që une nuk jëmë konë këtu, se Johan drejt që anë. Unë nuk ka shki! Shko në ka zinët! I kërë gëmë! Gëzal që përbërtej mi flisht durë, se kështë e patë kështë ka zu. Përshë që ko ka shkru me dek që tu. Ju pështon të dëve. Me në pak edhe prakë. E mërë dreq, ha? Ti që kanë djallë jam të kisha këputu të reja, ha?